A ban me jau kallzu një barcoletë para se me kallzu ders? Kur po shoh qët mikrofonin, m'u kujtu një çfarë vici atë. Një taksist atë të natë shkup, e kishte varë atë mikrofonin te pasqyrja. A e ke pa pasqyrën ku e kena aty për me kqyr për mas aty? Dikush var aty miris, dikush tespi, dikush ndonjë kryq të madh apo këto, varësisht. E ai atë mikrofonin shka fol me qendrën atje, radio taksi shkon. Edhe tash hyp një udhëtar aty, ai e merr atë mikrofonin. Pi te pasqyra. Qendër e mora udhëtarin. Ky qëtaj shka ka hip aty, kujton se duhet me fol me ta. E merr atë mikrofonin e thotë qëtë. Nga si Edhe unë e mora këtë mikrofonin tash. Teri ku po keni qefi e që ka zëri. Në Shkup. Në Shkup, Shkup, në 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 Shkup,